Grunty Man. More? Yo. Aq herë sa më shnjit. Budalleku. Këto në qiu, që vrapon dhe unë i shkoj nga mrave. Asi jo. Nuk e them. Jo, si shto shte gjyshe ime, i nati i madhe zeze të zotë. Së për qenë fare e finë. Që ti njaj e atyre që bëllë lepsën duke u plakë. Qatë dali për para. Në vjenë keqë që ti hedhë, se nuk i bëjnë kujtë. Po kjo më që në qmene, kjo më hiqë më këto.